Gjon Muzaka, një nga lahat i Skënderbeut, thot saktësisht: pasi e fitoi Matin, shtetin atror, u bë zot edhe i qytetit të Krujës, që jati se kishte patur. Dhe pasi u bë kryeprisi i përgjithshëm i sundimtarëve të Shqipërisë, pak kohë më vonë hartoi planin të bëhet zoti të gjithat i vendi, burgosi i vëllezërit Gjon dhe Gojko Balsha, dhe ja dërgoi mbretit Ferrante plakut në Napoli që t'i mbante të burgosur dhe u arrëmbeu shtetin e tyre që ishte midis Krujës dhe Lezhës. E kam fjalën thot për krainën e Misjes. I rrëmbeu edhe zotit Mojsi Komneni shtetin e vet, i cili ishte në Dibër, dhe ky Mojsi ishte njeri zemrak dhe trim, dhe duke mos mundur të durojë një dhunë të tillë, shkoi tek Turku, i cili e vuri në krye të një ushtrie të tij dhe dërgoi kundër Skënderbeut. Pastaj Skënderbeu i kërkoi të falë dhe tha ktheu, dhe e dinë ai se si u kthye Mojsiu. Pastaj e kapën në një betje tjetër të Turqi dhe dinë pastaj e fundit. Tani çfarë do më tej Gjon Muzaka? Dhe pasi vdiqi Matot, thot për veten, për familjen Muzaka, dhe pasi vdiqi Matot, na rrëmbeu thot edhe neve tomorrishtën. Do me thëmë, ju zeqen e vogël, dhe po ashtu zotërve të tjerë vendin Komi dhe Randisja, se nuk mund t'i bënd e bal gjëndjes, sepse a i tash më kishte, nuk mund t'i bënin do të bal ne, thot gjëndjes, sepse i kishte mete shumë vetë, thot, dhe Turku në rinë dhe ne, më thot, prapa shpine, thot. Dhe shpresa ju rritë dhe më tepër, ku papa Piu i dytë, donte të bënde kryzatën. Po kështu në vitin 1457 u rrëmbeu dukagjinëve Danjën. Dukagjinët kërkuan ndihmën e turqëve, ndërsa Skënderbeu ndihmën e papës. Pasi vdiq papa, i përmendur, filloi të humbasë këtë shpresë dhe më në fund Turku na nxori ne dhe atë nga Belaja, sepse kështu i pëlqeu Perëndis për mëkatet tona. Kjo është historinë e Shqipërisë në vëllimin e parë, në vitin e botuar në Tiranë në vitin 1965. Dhe më në fund Turku na nxorin ne dhe atë nga Belaja, sepse kështu i pëlqeu Perëndis për mëkatet tona.